Mirëmëngjes të gjithëve, ndërruar zonja Ambasadorja e Republikës Greqisë, shkelësia juaj Sourani, e ndërruar kryetarja e Komisionit Parlamentar për Politikën e Jashtme, zonja Mimi Kodheli, ndërruar drejtori për zyrën e Tiranës i Fondacionit Friedrich Ebert Wolf Lapins, ndërruar drejtori i Institutit Shqiptar për Studime Ndërkombëtare, Dr. Albert Rakipi. Kjo konferencë zhvillohet në kohën e duhur, po të kemi parasysh ngjarjet shumë të rëndësishme për marrëdhëniet midis dy vendeve tona, Shqipërisë dhe Greqisë, që janë lajmëruar se do të ndodhin gjatë kësaj pranvere. Instituti Shqiptar për Studime Ndërkombëtare, si dhe zyra në Tiranë e Fondacionit Friedrich Ebert, meritojnë përgëzime jo vetëm se kanë zgjedhur organizimin e një konferencë të tillë, por edhe se kanë ftuar për të dhënë ekspertizën e tyre disa nga njohësit më të mirë që ka Shqipëria për politikën e jashtme në përgjithësi dhe për marrëdhëniet shqiptaro-greke në veçanti. Midis këtyre personaliteteve shqiptare është sot edhe Dr. Liaropoulos, profesor në Universitetin e Pireut, të cilit i uroj mirëseardhje. Sfidat e të sotmes dhe perspektivat e të ardhmes do të vështrohen sot nga shumë aspekte, me dashamirësi dhe pa emocione. Kjo konferencë synon të theksoj rëndësinë prioritare që ka miqësia dhe bashkëpunimi i gjerë, i qëndrueshëm dhe afatgjat midis dy vendeve tona, në radhë të parë për ne, kam parasysh këtu Shqipërinë dhe Greqinë, por edhe për krejt rajonin. Kjo konferencë synon gjithashtu të eksploroj mundësitë ende të pashfrytzuara që ekzistojnë për t'i çuar këto marrëdhënie përpara. Unë shpresoj se rekomandimet që do të dalin nga kjo konferencë do të merren seriozisht nga të dy qeveritë tona. Vetëm kështu do të bëhej vërtet e dobishme përpjekja e 16 kontributorëve që do të ndjekim në vazhdim gjatë seancave deri pasdite. Në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë, veçanërisht gjatë qerekshekullit të fundit, kur edhe vendi ynë doli nga izolimi stalinist, janë shënuar arritje shumë të mëdha, por edhe probleme ka. Ne nuk jemi këtu sot për të mbyllur sytë përpara këtyre problemeve. Në memorien time, kjo është konferenca më serioze që u kushtohet marrëdhënie midis dy vendeve tona, organizuar ndonjëherë në Tiranë. Nuk është radha ime këtu të bëj listën e problemeve. Evidentimin dhe analizën e këtyre problemeve, bashkë me propozimet përkatëse, do e bëjnë me kompetencë lektorët e ftuar. Unë ndjej të nevojshme të theksoj vetëm një gjë. Të gjitha këto probleme vinë nga larg, vinë nga historia. Asnjë prej tyre, në substancë, nuk është krijuar nga klasa politike që ka qeverisur në Tiranë apo në Athinë gjatë 25 vjetëve të fundit. Ky fakt përbën një lehtësi të konsiderueshme për qeveritë dhe parlamentet e dy vendeve tona në përballjen me këto probleme. Në marrëdhëniet ndërkombëtare është gjithmonë e vështirë që zgjidhjen e qëndrueshme të një problemi ta presësh nga ai që e ka krijuar. Kjo vështirësi bëhet edhe më e madhe në Ballkan, ku sjelljen e protagonistëve të politikës e ndikon edhe më shumë se gjetë pikërisht sedra e lënduar. Pra sendra, zonja dhe sodrinj, dhe më gjerë krenaria, duhet mbajtur mirë parasysh nga ata që punojnë për ndërtimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona dhe popujve tanë, qofshin ata diplomata apo politikanë, në Tiranë apo në Athinë. Siç do e shohim, disa nga lektorët e kësaj konference kanë gjykuar të analizojnë mitet që na vinë nga e kaluara apo perceptimet e krijuara vitet e fundit, elemente këto që ndikojnë në përmbajtjen e bashkëpunimit midis dy vendeve tona. Shumë nga këto mite të skaluarës apo perceptimet të së sotmes e kanë origjinën pikërisht te krenaria e lënduar e njërit apo tjetrit nga popujt tanë. Si grekët dhe shqiptarët kanë të përbashkët një fjalë e cila nuk është me origjinë greke dhe as ilire. Madje,
nuk është fare me origjinë indo-europiane. Është një fjalë që përcakton të njëjtën sjellje destruktive si të ne shqiptarët ashtu edhe të grekët. Është fjala inat. Të dy vendet tona, të dy popujt tanë, të dy shoqëritë tona, ecin në të njëjtën rrugë dhe kanë përqafuar tashmë të njëjtat vlera për të cilat ata i bashkon perspektiva. Ajo është rruga e integrimit euro-atlantik. Në këtë rrugë nuk ka vend për inat. Ne kemi forcë brenda vetes. Dhe për këtë unë jam i bindur që këtë fjalë bashkë me çfarë shpreh ajo ta mbyllim në arkiv. Duke i uruar kësaj konference punë të mbarë, më lejoni që fjalën t'ja jap profesor doktor Wolf Lapins, drejtori i zyrës së Fondacionit Friedrich Ebert në Tiranë. Esteemed Mrs. Sourani, Ambassador from Greece, honored Mr. Mustafa, former Minister of Foreign Affairs, and honored Mrs. Kodeli, leader of the Commission of Foreign Affairs in the Albanian Parliament, appreciated lectures, dear participants. We organized today with our partner, the Albanian Institute for International Studies, the interesting conference about Albanian-Greece relations. Good neighborly relations are a constitutive prerequisite for living peace, which is much more than a merely peace treaty. Both democratization and socio-economic justice are intrinsic aspects of a larger progressive peace policy in the region to prevent conflict before it erupts. Peace and stability initiatives present a decade-long cornerstone of the Friedrich Ebert Foundation here in Albania's work. Një marrëveshje midis Shqipërisë dhe Greqisë në shpirtin e mirë europian për të pasur një fëmijësi të mirë, do jetë një sinjal shumë rëndësishëm për Këshillin Evropian për të filluar negociatat e aksesimit në BE. Por e thënë sinqerisht, unë kam shumë pak njohuri mbi problemet të cilat i përkasin kufive, në mënyrë që të bëj një ndosje të trendit për këtë prezantim. Prandaj jam kurioz dhe shumë i lumtur sot që të mësoj akoma më shumë për këtë kapitull evropian. Por me sjellje duke pranuar miratimin tuaj, unë e marr mundësinë për të dhënë disa feedback hapës, për të bërë disa deklarata politike mbi kushtet politike në Europë. Fjalimet e mëposhtme janë totalisht pozicionet e mia. Unë jam i shqetësuar veçanërisht me shtetin e së drejtës në Europë. Ne europianët jemi krenar për një kohë të gjatë se Europa e integruar është perceptuar si një projekt të paqe i pacënueshëm në botë dhe kështu më të konsiderohet si një shembull i imitimit. Por kjo kohë ka kaluar. Fqinjet e Europës, duke përfshirë dhe Europën, nuk është më ajo marrëveshje e Europës së 1990 në Paris. Shpresa e Europës për të arritur një paqe të qëndrueshme pas fundit të luftës së ftohtë nuk e realizuar në fakt. Po, sigurisht, që ndarjet ndërmjet kontinentit mund të largohen gradualisht, por gjithsesi jo tërësisht. Ndarja e re
europiane tani po lëvizin drejt lindjes. Ata ilustrohen çdo ditë në mënyrë të përgjakshme me konfliktet armatosura në Ukrainë dhe me pjesëmarrjen e Ukrainës dhe Rusisë. Por jo vetëm aty. Ne po përballemi me Europën që i rrit linjat e ndarjes, si gjithashtu me stilin politik, sjellje, vlerat dhe zbatimin e elitës, e cila po ritransformon shoqëritë e saj civile në Europën lindore qendrore, në kontrast me Europën qendrore. Në lidhje me këto kërcënime, ne po dëshmojmë pikërisht linjat e ndara midis Europës lindore dhe veriore. E thënë shkurt, vëndrat Balltike dhe Polonia janë të friksuara nga forca ruse, por nga ana tjetër, Spanja dhe Italia kanë frikë imigracionit që vjen nga Afrika. E thënë shkurt, Europa është e ndarë në vlerësimet e saj të politikës së jashtme dhe duket se Europa nuk është më e sigurt për vetveten. Për më tepër, duke fokusuar aktorët e rëndësishëm me respekt karshi Europës në situatën e sotme të vështirë, SBA-ja, Rusia, Kina dhe Turqia, por gjithashtu me interferencë shumë të mëdha dhe perceptimet, kërcënime të ndryshme, kontradikta normative dhe papërputhshmëritë e perceptuara kanë një tendencë që të përforcojnë njëra tjetrën. Duke marrë parasysh këto fakte dhe në kuadrin e luftrave, konflikteve dhe krizave të cilat vazhdojmë, është deklaruar që rendi i botës në të vërtetë nuk është më në harmoni. Është e drejtë, çdo gjë është e mundur. Asgjë nuk duhet konsiderohet si pamendueshme. Dhe nuk po shqit akoma një mënyrë më fisibël për këtë. Por kush është i aftë të thotë se si bota mund, duhet ose në të vërtetë duhet të duket në mënyrë që bota të mblidhet përsëri së bashku dhe të ketë rend. Dhe veçanërisht si është rruga deri atje. Në çdo rast, me shumë siguri, nuk do jetë po një rend botror si më përpara. Dhe ne që mund themi sot është se ne qëndrojmë në prag të një rendi botror transatlantik. Pyetja $1 milion është si do implementohet procesi, që sot është e qartë. Multilateralizmi i sotëm po zbehet dhe po rritet multipolarizmi. Këto nuk janë thjesht diferenca në fjalë, por shumë të pangjashme, madje edhe koncepte antagoniste. Multilateralizmi nënkupton një urdhër, një rend të bazuar në urdhër, në mënyrë që të kemi një situatë ku fitojnë të gjitha palët, ndërkohë që multipolarizëm nënkuptojnë të jemi të gjithë të lirë dhe të gjithë konkurrojnë njëri tjetrin dhe dikush ai që fiton të marrë të gjitha. Kina, Rusia, Turqia buzëqeshin e asaj çfarë e perceptojnë si një gur të rëndësishëm sepse për sa i përket procedurave konsensuale demokratike në Europën e integruar. Për ne, në kontrast me këtë, koordinimi demokratik dhe këto procesi janë shumë të rëndësishme dhe patashmangshme dhe janë një shenjë e forcës gjithashtu. Në koncertin sot të fuqive, Europa nuk është një faktor real politik. Unë hezitoj të sej jo një faktor fuqie politik akoma. Jam shumë dakord në këtë kuptim me komenti që është që ka bërë ministri i punëve të jashtme gjerman, i cili thotë çdo kush i cili nuk kontribon në balans, atëherë nuk do marrë asnjë peshë mbrapsht. Për ndërshmëri politike duhet të themi që arsyeja e thjeshtë pse Europa nuk është një fuqi e madhe politike akoma është se në mënyrë që integrojmë forcat europiane centrifugale, Europa ishte themeluar për të kthyer një projekt paqe dhe jo një projekt të fuqie i jashtëm. Dhe ata që e theksojnë këtë duan thjesht të forcojnë Europën si një fuqi civile, si një instrument i fuqisë but kryesisht, si diplomacia parandaluese dhe kodet e sjelljes, si dhe juridiksioni i marrëdhënieve ndërkombëtare.
e përmendur dhe me një fjalë orientim vlerash, por kryesisht duke u fokusuar në ligjin ndërkombëtar dhe duke theksuar vlerat e bashkëpunimit të formave të sfidave politike, është kjo shumë e ndershme, por një pikpamje idealiste e politikave ndërkombëtare. Interesat radh janë monedha në marrëdhëniet ndërkombëtare. Vlerat dhe interesat shpesh përkufizohen si pole të kundërta. Arti politik i demokracisë është të mbajë vlerat dhe interesat në balancë, lidhur me këto interesa dhe për të implementuar fuqitë politike. Por nuk ka konsensus në Europë dhe nëse një Europë e fuqishme duhet ndërtuar. Presidenti Macron ka bërë një koment fuqishëm në lidhje me këtë në fjalimin e tij në shtator në Sorbonne. Mesazhi i tij kryesor ishte një lutje për iniciativat e ndërhyrjes europiane për të ndërtuar një fuqi ndërhyri të përbashkët europiane. Europa do bëhet tashmë një e tillë sepse mbi të gjitha për atë kjo është qëllimi i sovranitetit të Europës. Por çfarë do të kuptojmë me këtë në terma konkret? Në çfarë kuadri politik dhe ligjor? Për më tepër, a janë këto dhe në interesin e përbashkët europian gjithashtu? Sigurisht që jo. Nuk ka një kulturë të përbashkët strategjike në Europë, akoma si një parakusht. Macron u ankua për këtë gjë, por sa do e ndjekin atë? Klasa politike në Gjermani favorizon Europën edhe se sa forcën e paqes e cila jep prioritet për ndalimit të krizave nga civilët, që do të thotë përdorimin e mjeteve militare. Në 10 vjetet e ardhshme dhe më shumë vite, Shqipëria, procesi i aksesimit në BE dhe BE-ja do të ndryshojnë akoma më shumë. Asi nuk mund të thotë se çfarë forme politike do ketë marrë BE-ja në atë kohë. Dhe nëse Europa do ekzistojë akoma deri atëherë. Shqipëria duhet të përfshihet tashmë si një kandidat në diskutimet politike mbi një Europë të tillë për të ardhmen. Mendoni si Instituti i Studimeve Ndërkombëtare të Shqipërisë edhe të tjerë këto kërkohen. Të nderuar, unë dëshiroj që të gjithë elektorët e interesuar të kenë diskutimet e tyre të gjalla dhe tashi vlerësoj ardhjen e ambasadorit Gjerman Zoti Schutz. Dhe tani ja kaloj fjalimin Sourani, ambasadorit. Good morning. Jam shumë e nderuar që ulem në të njëjtën panel me zotin Mustafaj, Kabeli, Kodeli, Lapins, e të gjithë ju të tjerë. Dhe dua të falenderoj tashmë zotin Mustafaj për prezantimin dhe për konferencën sot, dhe gjithashtu të falenderoj zotin doktorin Lapins, i cili na mori, na përsolli mes temave që është shumë e rëndësishme për zemrën time. Dhe unë i kam shpenzuar shumë kohën e ime duke u marrë me këtë, dhe ishte shumë rifreskuese të themi këtë gjëra këtu sot. Dua t'ju falenderoj Institutin Shqiptar për Studime Ndërkombëtare për marrjen e iniciativave, për organizimin e kësaj konference, që ka të lidhje me marrëdhëniet e tashme dhe të ardhme greko-shqiptare. Ashtu siç dihet, të dyja shtetet janë në një proces me shpejtësi maksimale, mund të them, për të adresuar në shpirtin e hapjes dhe respektit të përbashkët. Faleminderit. Të dashur miqtë e mi, Rakipi dhe Mustafaj, profesor Lapins, të nderuar ambasador, fort të nderuar profesor, ekspert, të dashur miq. Mirëmëngjes. Good morning. Kalimera.
First of all, I would like to congratulate the organizers for this very interesting forum. Interesting because I think it will contribute to a better understanding of the multiple reasons and relations connecting Albania and Greece, as well as of the reasons, prejudice, stereotypes, ignorance, and distorted minds that attempt to divide and oppose them to each other. It would be too pretentious to assume the task of drawing in few pages and such a short time an exhaustive full overview efemerale, pra e jashtëzakonshme. Mund të them, ndoshta nguloj këtu dhe diçka më të premshme dhe më transcendentale që ka të bëjë me ampersin për t'i dhënë që ne jemi dy nga kombet më të vjetra dhe fqinj në kontinent që jetojmë në të njëjtin territor, qysh nga fillimet e asaj çfarë quhet koha e Europës së vjetër. Ajo çka është situata në marrëdhëniet shqiptaro-greke nga pikpamja politike, ata mund të konsiderohen mjaft të mira dhe në një proces të përmirësimit të mëtejshëm. Gjithashtu, ato janë një rëndësie strategjike për ne. Greqia është pjesë e marrëdhënies e kuadrangularit që është Austria, Turqia, Greqia dhe ne, është një partner kooperues e antar i mirë i NATO-s, ka qenë dhe mbetet një vend mbështetës për Shqipërinë në procesin e integrimit të saj të BE-s. Nga pikpamja ekonomike dhe tregtare, Greqia është investitori kryesor i huaj dhe partneri i dy tregtar më i madh, për sa i takon sasisë dhe varietetit potencialeve, përsëri mbeten të mëdha. Nga pikpamja ligjore, ne kemi marrëdhënie të përbashkëta në vend për qysh nga 90-ta. Megjithatë, ne duhet shprehemi që marrëdhëniet bilaterale dhe korniza përsëri nuk është të përmbushur plotësisht dhe të ketë prodhuar ato rezultatet e pritura pritshme pozitive. Ndërkohë, marrëdhëniet midis dy vendeve tona po progresojnë në mënyrë progresive në atë çka është cilësuar politika e hapave të mirë të fqinjësisë. Negociatorët po janë në vijim dhe në vazhdimshmëri midis dy qeverive në proces negociator për të zgjidhur ato çështje të cilat na ndajnë në tre shporta të ndryshme. Disa të trashëguara nga kaluara, por të gjitha efektive që ndikojnë në të tashmen dhe me një projektim kundrejt të ardhmes në marrëdhëniet tona. Ne duke parë marrëdhëniet tona, duke vlerësuar, ndoshta po, ndoshta ne kemi nevojë në mënyrë që të korrigjojnë disa gabime dhe disa dështime dhe në marrëdhëniet e shkuara dhe të përmirësojmë ato. Një razi unë nënkuptoj këtu marrëdhëniet zyrtare midis dy shteteve tona, sepse marrëdhëniet midis kombeve tona nuk janë në diskrecionin tonë. Ato janë vendosur dhe konsiderohen të konsoliduara nga qindra shtetëve, ata përfshin disa rregulla të brendshme organike që kanë të bëjnë me dy popujt tonë. Për më tepër, vendet tona janë drejtuar nga prezenca e komunitetit të madh në shqiptar në Greqi dhe minoritetit grek anasjelltas në Shqipëri. Dhe në këtë kontekst, cili do që do të bëj një pyetje retorike, mund ta shtrëngoj strategjikisht dhe logjikisht, po të flasim ju, si mundet Greqia të jetë interesuar në një Shqipëri stabil dhe në anën tjetër mund të bëhet pyetja si mundet Shqipëria të jetë e vullnetshme që të vendos pra ose të synoj Greqinë në krizë. Historia ka treguar, veçanërisht siç është historia e Europës, ka provuar faktet që gjithë teoritë gjeopolitike, sipas të cilave fqinji
duhet të jetë i dëmshëm dhe i dëmtuar, si tush, dhe i thë, kjo teori ka rënë pa vlerë në kohët moderne. Pra, ku fqinjit jetë i dobët dhe i dërmuar. Për kundazi, kjo veç se dëmton nuk sjell asgjë të mirë. Ajo çka ne duhet bëjmë, ne na thritet pra, thritemi në apel që të bëjmë ato gjë. Pra, kujtoni Gjermaninë me Francën, apo në mënyrë të anasjellë, kujtoni disa që janë kryqëzuar pra nga ato që quajmë ne, domethënë, urat europiane, dhe këto urat europiane do të na lidhin Strasburgun me Kölnin, do të lidhin duke përbërë një simbol të triumfit të paqes, konfidencës dhe bashkëpunimit të kujdo. Pra konfliktet dhe konfrontimet që për më shumë se një shekull kanë bërë me qindra dhe mijëra viktima në të dy palët të lumit rin, pra, shfjala për Francën me Gjermaninë. Shumë shkrimtarë famoz, pra, kanë lënë disa shënime në këtë urë, dhe midis tyre unë do të citoja njërin nga shkrimtari ynë i madh Ismail Kadare. Udhëtar të gjithë urat e botës, që nga më të vjetra deri më të fundit, si ajo që ju kaloni, kanë diçka të përbashkët. Ato vibrojnë dhe dridhen. Ndaloni makinën, dil dhe shiko për të parë pra vetveten. Ju do të dalloni, do të ndjeni dridhjen pra. Duket që në varietetet pafund të tipeve strukturore të ndërtuara, urat vetëm kanë diçka për konfuzionet dhe konfundimet që ka njerëzi, anksietetet e tij, për frikat që ndërtohen pra nga to, dhe njeriu i parë që ka kaluar në këto u bllokua nga një frikë e terrenit dhe për ta zgjidhur pra dhe pastaj vendosi të mos kthehej, por në mënyrë të kalonte pra humnerën dhe të kapërcente atë dhe lidhej me ekzistencën e aventurës, por padyshim i alarmuar sikur se kishte kryer një krim. Njeriu i vjetër ishte i dënuar që në ndërtimin e urës ai të arrinte destinacionin dhe të kishte pra dhe mërzin e zotrave, të cilët do të donin një sakrificë në fundit për çdo urë. Dhe ju udhëtar që ecni, jeni në urë të Europës, në kontinentin tonë, ai është bërë përmes sakrificave, duke lënë paragjykimet, duke braktisur ato, duke braktisur ndarjet, intolerancat dhe të tjera paragjykime. Kadereja përfundon. Ura dridhet dhe ajo trillon me torturat njerëzore që të mundsojnë që ju jeni pra në zemër të Europës. Kështu që ndryshe nga Franca dhe Gjermania, sikurse nga shumë vende fqinj të Europës, Shqipëria dhe Greqia kur nuk kanë qenë në një luftë klasike me njëra tjetrën. Sipas diksionerëve dhe mungesës së luftrave, zakonisht quhet ajo që midis tyre ne sikurse e dim është një shkallë besueshmërie, sidomos në vitet 40, ku ishte që u vendos një gjendje lufte me Shqipërinë dhe me atë që quhej, domethënë, ekziston pra ky ligj i përmbajtur pra në këtë kohë. Unë nuk po shkoj në teknikalitetet e kësaj çështje, por do doja t'i referohem dhe të theksoj disa këto fakte për të theksuar se sa shkatërruese pra është dhe mund të bëhet politika dhe politikanët, se sa e dëmshme mund të jenë ato në vendet e vjetra dhe këto pasojat të luftës pra mund të kontribojnë pra në krijimin dhe të ndjenjave të dobta dhe në çështjet ekonomike dhe çështjet pasurisë dhe për pasojë për të hapur një faqe të re në marrëdhëniet tona në atë shkallë pra besueshmërie pra dhe kjo luftë pra që është ligji mbretëror i kohës së luftës duhet abroguar. Dhe ne tashmë jemi të lumtur që të mësojmë që kjo gjë pra po bëhet pjesë e negociatave që janë në vijim midis dy qeverive tona në mënyrë që të abrogohet.
dhe si që duhet, tashmë që ne të ndërtojmë gjëra më substanciale në mënyrë që të nxisim marrëdhëniet tona, ne duhet të përfundojmë me atë luftën e dytë botërore. Pra të njëjtën gjë në Europë, që mbas luftës së dytë botërore pra ndodhi, dhe atë për të përgjigjur pra luftës kur lufta e ftohtë mbaroi gjithashtu. Bashkëpunimi me mirëbesim gjatë forcat dhe burimet tona njerëzor kanë krijuar këtë sinergji që njihet që asnjë individ nuk mund ta gjenerojë i vetëm. Dhe për këtë arsye ne duhet që gjithmonë na nevojitet që një besim për të pasur atë mirëbesimin e përbashkët. Mirëbesimi pra dhe besimi është një partner dhe konfidenca pasaj dhe besueshmëria duhen marrë parasysh si rrugët e përshtatshme dhe të duhura. Për fatin ne shikojmë që kriza në Europë përballet sot është ajo krizë që është eksaktësisht nga mungesa e besueshmërisë dhe besimit. Pra mungesa e besimit në institucionet e BE-s dhe në anën tjetër, mungesa e konfidencës në mënyrën se si unifikimi i mëtejshëm pra dhe zgjerimi mund të kryhet. Ndonë se sot, më shumë se kurdo, po bëhet e qartë sepse sfidat që ne përballemi dhe konsekuencat që ne hasim dhe krizat që kanë bëjnë me sigurinë e përbashkët, me stabilitetin dhe paqet, janë absolutisht të ndërlidhura ndërvarë. Dhe prandaj ato nuk mund të jenë të trajtohen me një metodë pra të pafundme. Dhe ndërtimi i besueshmërisë dhe sinergjive të përbashkëta, forcimi i bashkëpunimit është i një rëndësie të jashtëzakonshme, paraprirëse. Në të kundërt është provuar sepse këto çojnë në konsekuenca të mëvonshme. Pra lidhja e vendosja e urave lidhëse, pra marrëdhëniet e përbashkëta, pra dhe duke përjashtuar nuk na çon asgjë kundi. Përkundrazi, kjo dëmton këdo, pra përjashtimi njëri tjetrit. Përkundrazi, dëmton aspiratat tona dhe prosperitetin ton për të ardhmen e përbashkët. Marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë janë pjesë e politikës europiane dhe në anën tjetër, pothuajse e të ardhmes tonë, e asaj të ardhmes së fëmijëve tonë dhe i cili jep një kontribut për të promovuar dhe për të nxitur ato, i kërkohet pra që ta japë politikan, individ, institucione shtetërore, shoqëri civile, të gjithë. Pra nga pozicioni i parlamentares dhe e shefes së Komisionit të Marrëdhënieve me Jashtë, unë do t'ju shprehesha që në veçanërisht me një status të nderuar ndodhem këtu si përfaqësuese e njerëzve, parlamentarët janë në një pozicion të privilegjuar për të përçuar në një mënyrë të jashtëzakonshme dhe kapilare për njerëzit që ato përfaqësojnë, si dhe për politikat dhe marrëdhëniet me politikë bërësit. Pra, dhe për të provuar pasaj në besueshmëri të plot, për të pasur kooperimin dhe besimin e mirëbesimin, duke sjellë ato të përbashkëta me njëri tjetrin, duke lënë ato paragjykimet mënjan, duke i braktisur ndarjet, interesat, tolerancat dhe të tjera gabime, sikurse Kadareja u shpreh më sipër. Faleminderit shumë. Me fjalën e zonjës Kodheli, e mbyllim sesionin e parë, do kemi një kofi tani dhe do vazhdojmë këtu, dhe do vazhdojmë në sesionin e dytë, që do të thotë se unë do ja liroj vendin mikut tim Marian Starova.